Për drita dush se s'ban thoj tash të i kjajt, jam të smuni jetoj pa drita, me stres, ma stresit të hall mas hallit, nuk më rri pa drita, kur i sekund pasha Allahun. Ma pare më brari se më lanë pa drita, kaq di me thonë. Fshati Shtoj i Ri po përballet me një situatë alarmante. Prej 3 ditësh banorët janë pa energji elektrike, ndërkohë që moti i keq, shiu dhe i ftohti e përkeqëson krizën. Ndërsa jemi në vitin 2026, standardet minimale të shërbimit publik duket se nuk ekzistojnë për banorët e kësaj zone. OSHEE sipas banorëve nuk ka dhënë asnjë përgjigje ndaj shqetësimeve të tyre dhe nuk ka ofruar asnjë zgjidhje për rikthimin e energjisë elektrike. Na kena problem dritat. Jo vetëm sot, po është shumë e shpesh kjo punë. Dhe më na kanë pru 20.000 volt që ne kanë pru në gjysë Shtojit, gjysa Shtojit është pa drita komplet. 3 ditë pa drita, dita tretë sot pa drita. Ka defekt atje, ka defekt. Nuk është sot, as dje, as par dje, po ata shpesh kjo punë. Si ndodh këtë vend nuk ndodh kërkun. Për çdo muj, për çdo muj dhe ditën e fundit mujt ndodh kjo punë. E vështirë sot dush, një shi me ra, një herë me fry, këtu fiken dritat. Ju më fik 10 minuta i që e kohët, po fiken 4 orë, 5 orë. Me nej 3 ditë e 3 net pa drita, është marre. Marre për katonin, marre për qeverin e për tonë. Pse tallet shteti me ne? Tash desej pagujmë, funi mujit vjen, na do t'i pagujmë. Drita s'kena. Ku do të shkon halli popullit? A mund ta din qeveria? Unë që, na pallati, s'ka drita, ky s'ka drita, ky s'ka drita, janë babat tonë. A marrë turp mi thonë kuj? Banorët kërkojnë ndërhyrje urgjente nga autoritetet për të garantuar një shërbim minimal energjie dhe për të përballuar pasojat e motit të keq. As si lloj, as si lloj operatorit, as duket kush, as i sen vështirë, shkon pru 20.000 volt aty, që kanë bërë ma tender nuk e di, dhe në gjys të farmacia një aty, ku është, dhe në gjys një aty, na jena pa drita, tash 3 ditë. Na kena edhe, na jena edhe pa ujë, na pompat i kena me drita, na kur s'kena drita, s'kena suj. Tash 3 ditë pa ujë, pa lo, pa shplo, pa. I gjellë me dosh me bos, më në du me bli bidona ujit, du me bli bidona ujit me bo gjellën. Asë me kush më interesu për një, frigoriferat po shkojnë dëm, ujë s'kena, fëmijët s'kan që me mësu në tërë të unë ku një zotë, edhe me punu, po drita s'punohet kërkon në asnjë vend. Një këtë problem që kene tash e ke për çdo fund mujit. 10 ditë i fikun dritat, nuk interesohet kërkush, e vështirë shumë. Ti vjen me marrë dritat, lek të dritave, i den sekonda, më fik dritat mu. Më ven edhe gjob, 3 ditë pa drita, frigoriferi, mishi i kam ble. Ban 12.000 lek kila mishit që kam ble unë, kam frigorifer, tonë ma prish, tonë e kam tret. Pavarësisht shqetësimeve të përsëritura të banorëve, OSHEE nuk ka dhënë asnjë përgjigje dhe nuk ka ofruar zgjidhje për rikthimin e energjisë elektrike.